Përshëndetje të dashur shikues të Radio Televizionit Alpse, si çdo natë tjetër edhe sonte jemi në intervista speciale në Alpse. Sonte jemi me një njerëz special, me mësuesin e Nuhi Mazreku, mësues në Kosovë dhe Suedi, babi një luftëtari të UÇK-s, aktivist dhe veprimtar i çështjeve kombëtare dhe humanist. Mirë se erdhe zotri Nuhi Mazreku. Mirëmbrëma, mirë se ju gjej, ju përshëndes dhe televizionit Alp SE, i dëshëroj punë të borë dhe sukses. Një televizori tjilë nga ka munguen, për arsye se gjenat që thuhen, registruhen dhe mbesin ose shkruhen, mbesin një dokument, do thotë gjenat që nuk shkruhen, nuk registruhen, kërkun, ato ndalë nga dalë i hankua. Kështu që falënderit për ftesën, suksese edhe punë të borë. Faleminderit ju që gjetët kohë dhe erdhët. Fillimisht po shkojmë si mësues në Kosovë. Sa vite punuat atje? Unë kam filluar në mësues me punu në Kosovë me 5 shtatorë të vitit 1974. Kam punuar dhej me 28 nëntorë 1983, ku me 28 nëntorë jam bastis edhe jam arrestuar nga forcat e atëhershme policore. Dhe më tonë, jeni edhe i burgosur politik? Jam edhe i burgosur politik edhe i përndjekur politik. Edhe i largum nga procesim së murë, si njeri i papërshtatshëm, i redentist, nacionalist, se si i quishin ato termat në kohën e ishë Jugoslavis. Pasi që jemi të kjo kohë, sa ishit i burgosur, sa kohë? E, kom qenë 90 dit i burgosur, burgën e unë kryer në Prizren edhe në Gjurakovës, mas 90 dite, në fund shkurt të unë kanë shu, mirë po prej kësoj ve për kontrvojtje, janë mundu dhe kanë deshtë me maqujtje në ve për penola, si të ka morën prej 3 vjetë dhe në 6 vjetë e burg, kështu që u duftë. Mas më ropë edhe njerë në burg, edhe me lëshu vendin. Jo me dëshirë, po. Si erdhe në Suedi? Njëherë kom qenë në Gjermoni, një 2-3 javë, kom pas një shok timin që e kom njoft edhe nga Kosovë atje, edhe në Gjermoni viteve 80 jemi takuan, tani është i ndjera, një vitiu, ka qenë këtu, edhe për mes ti, jo morë në Suedi. Cilat ishin i vështirësit edhe e curit si fillestar në Suedi? Po, si fillestar, si vend, gjdo vend tjetër, kur shkon njëri edhe pa ditë gjuën në një vend papor dhe atëherë, vështirësi ka pos mjafta, vështërsi ka posë mjaftë njëherë me ordën, tani mu stabilizohen, edhe kuptohet, vështërsit matë mdoja ka qenë në gjuha. Sa pa të morë, me njëherë pa të më fillu për me një kurs gjuhës, edhe sa fillu më atë, do të rëgoj, fjallën tita, thash unë e i ka pëj titës atje, ku për njëherë titën tonë këtu, edhe më minëzis presë më romje, se në atë kohë s'kishu mas fjallura, ku më romje ku bashkoj për vesat kolegin të ndjeri nëhe, i thamë nëhe për që shpëngjifshin titën këtu kretë, se tha, po s'ta shka bashkojon tita, edhe e nisi me qesh, jo tha qështu tita dhe duhe tha me shqyqung, a, thash, u bo. Si organizator i protestave, para luftër në vitën 1998-1999, kene qenë edhe një ndër organizatorët e protestat këtu? Po, në me qeshtet komptore, jemi morën, unë prej filimit, kur këm morën, jemi morën, këm qenë rjedha, do me thonë, dhe pse këm morën tu, këm qenë rjedha, do të thotë, me Milaimin në Stokholm, me kamerilezin më vonë, ka ordhen një shok i Milaimit, do me thonë, kur për mes ti, jom njoftë, unë jemi dole këm morën, këm për në agen, Gjemal Durokin, Malme, një prej matë povre që i kom nuhi, është edhe Ismail Ruguva, për shemëll, ka orë pak ma për adeve, ka panu në Helsingborg për pora. Kështu që në kontaktet dhe angazhimet e tërna kanë qenë gjithë një, për atë së kemi mujtë për qeshtje komptore. Po, gjatë, përveç Halmstadit ka posë organizime shumë më doja, gjithë konë Malme, në Göteborg, në Stockholm, në Skandinavijin dhe në Oslo, në Danimark, në për Evropë, më mos të Zvicër, Gjermoni, Belgjikë, Hollandë. Mirë po gjatë shpërthimit luftës, kemi posë disa demonstrata
edhe në Halmstad, sidomos në pranverën e vitit 99. Sa ishin të vështira organizimet në atë? Organizimet kanë qenë, nuk kanë qenë të lehta, do të thotë se doftë të merresh lejet, të komunikosh me shtetin suedez, të tregosh senë, sigurinë do të ata me bon, do të thonë se të jetosh me një vend të huaj, ko dhjetë se edhe nga Vimna, nga ishë Jugoslavia ka posë popull mjaftë sërë këtu. Kështu që nuk janë kohë të leta, mirë po janë bon, të gjitha janë bon. Kështu që shfrytëzoj rastin, mi falenderoj të gjithë bashkëtetarët, special të Halmstadit, që asë njëherë s'kanë hezitu për asë një aksion, mirë po sohëri janë thirë, janë përgjegjë aksionet. Po këtemi edhe njëherë mrapa në kohë, mësusin u hi. Në kohën kur filluat punën si mësënës në Suedi, sa kohë pasi që kishitarë në Suedi filloj kjo punë? Fëmijët e mi kanë ardhur në nëntor të vitit 1984, në atë kohë këm posë 2 djemë në moshët shkollore, edhe por së kanë ardhur mi, këm kontaktu me shkollë, ku im shku në shkollë, me registrua, këm posë edhe një përkëthës aty, në gjungës Shqipë Suedisht dhe tëtë, edhe pun pytë tha, nuk i tha, dëshiron ti tha, që fëmija të me mësu gjungë Shqipe, u meta kështu pa teksta, thash, edhe njerë të lukë dhe, fëmija të tha me mësu gjungë Shqipe, po që shumë, a thash, a ka mundësia, tha po, po që shtash, unë e vinë nga një venë imi atje, që jem në leje, jem rritë, gjithë shka në shkonë shqiptore më huët, edhe vi 3.000 km në Suedi, edhe më lejuhet me mësu, fëmija mi gjungë Shqipe, jo tha po. Edhe më njerë këna bun kërkesën, kështu që në janard 1985 ka fillu për herë të por shkulla Shqipe në Halmstad. Ka qenë një mësuse, vojza ditar kërteshit, aja ka punu një vjet e gjysë, më thonë, unë këm fillu vetë me punu vitin 86, me gusht 86. Sa në zonë sa kishte gjithsejnë atë kohë? Në atë ku, shkulla Shqipe për herë të porë në Halmstad ka fillu me dy nxënës, do më thonë, me dy fëmijë, Gjeladinin thashë të ndjerë edhe Arbenin. E une kur kom fillu, kom posë 6 nxënës. Po si ishte sistemi mësimit në gjuhën Shqipe në atë ku? Sistemi mësimit, formë shtetit suedez ka qenë gjithçka e lejume dhe regullume si mas plan programit të shtetit suedez, mirë po kemi posë vështërsi me tekste kryseshta, s'kemi posë tekstet me afsukshme anë. Për ndryshe, ka qenë një plus shumë i madhë. Në kohën kërë hapë shkolla Shqipe në Halmstad, kishtë edhe në qytetet tjera? Po, ka posë edhe në qytetet tjera, po, ka posë, si që, sa jo më në Dionis, kështë që ndikonit ka vite gjallë të tre, gjallë të kotër, ashtë hapë shkolla por Shqipe këtu, me orden e fuqisë punëtore, nga ishë Jugoslavia që i kanë orë përmes intin të kadrimit, dhe kanë posë, ka posë edhe në Gëteburg, ka posë diso qendra, këtu më të mdojë. A ishë të koordinuar ju si mësënës të gjuhës Shqipe nga gjitha vendet? Po, kemi bashkëpunum me diso mësës, kemi bashkëpunum, përshemull në Kosovë Rezbola, Indjeri ka qenë një atëtëtorë në Gëteburg, ka posë edhe plëtë mësës atjerë në Malmë, dhe Stockholm atje, kështu që, po, kemi posë një bashkëpunim edhe një takim. Literatura ju që kishtë për nëzënësit në atë kohë, a ishte literatura njërit për gjithë shkollat në Suedi, ose për gjithë nësusit shqiptarë në Suedi, apo literatur e veçant? Nuk ka qenë literatur, shka të thonë me veçant, për gjithësi ka qenë literatur e njërit, ndoshta ka ndryshu pak, po, me ato tekste s'ka kemi me mëngjtë, me misjelë, ose prej Kosovës, ose prej Shqipërisë, dhe më thonë, tekste mësimore, dhe më thonë, kanë qenë literaturë shkollore mësimore, shka kemi mujtë mi sjellë, shto. Tani, sa vite përbën që ju jeni mësonës i gjuhës Shqipe në Suedi? O, tani përbën, 86, e tash vjena 2019, sa për bjenë, 33 vite, 33 vite. 33 vite. 33 vite. Po e këthejmë edhe njëherë organizimeve të tua. Dhe njëndër organizime do të veqoja promovimin e librit të Zotit Adem Demaci të ndjerë tani, libri vetëmëhimi.
Ju ishit edhe organizator për në Halmstad. A mund të shkëputni një pjesë nga ai promovim? Po, ai ishte më njerë mas i modhe Adem Demoqi u liruën nga burgimi dhe posa doli, mas gaboj viti 91 ka qenë të një në Halmstad në promovimimin në libet e ti vetmohimi, ha? Jo, vishë në Halmstad, ka qenë edhe në Malmë, ka qenë edhe në Halmstad, edhe ka qenë edhe në Hyltebryg, një qytet ofër, kena qenë edhe në Göteborg, po në Halmstad e kemi organizuan, e kemi prit, në ka prut disa libra, një ka shpërndo, një ka nënshkru, ishtë një knasi e modhe, të takosh një njeri, unë s'kom po s'rast më heret me taku, për herët pore këm taku në Halmstad, shtu që me najt me një njeri që ka najtë 28 vite në përburgë e Jugoslavë dhe ka kërgu të drejtë në vetë, ishte një knasi shumë e modhe. Të më thonë, një njeri më karo me najtë një ku tër ditën, ose tër një mas ditën me ta, shtu që jënë djenjat pa përshkrujë. Si prind i një luftetarit të ushtrisë shqiptare kombëtare, ose të Kosovës, po edhe kombëtare mund të quajmë. Si jeni ndjerë në atë kohë, kur djali juaj u nisë nga Suedia për në luftë? Po, është e vërtit, Arbeni ka qenë pjesëmarrës i luftës shërimtore të Kosovës, 2 vite prej marsit 1998, e dhe iso ka përfundu luftë. Ne si familje, gjithmonë, jena mundu me dhonë kontributin, aso kemi mujtë. Arbeni me vetë dëshire ka kryen u shëbimin u shtarak këtu në Suedi, me qëllim që një dit, një qovë se Kosovë athret, haj, ka vendosë qush heret që do t'i bashkan gjitit. Të më thonë, ka qenë ushtarë në atjep, mirë po ka qenë ushtarë i përgaditur, se ka kryen një shëbim u shtarak në Suedi, me qëllim që një dit, qovë se kor nevoj vend lindja, vendje, të bashkan gjitit. Qa të thonë, jonë? Poshtë edhe një krenari, edhe një të përzine shumë, djenja shumë. Ju, vërtetë, jeni një prindimirë, nga që përveç luftës, keni sjellë një qunë edhe përpaqë. Do më thonë, djali juaj tjetër ishte kandidat për parlamentin e Suedisë. Si shkuan angazhimet për deputet në parlamentin e Suedisë? Po, Ardioni, është djali tretë, është magjistri shkencave, është me partijin moderate, kanë konkuruen. Hera parë dhe s'ka qenë atë shumë i ngazhrum, ka qenë një vjetë në partijë, sot më duket mu, nuk ka morë votat e mjaftushme, po tani është mjaft për në komunë, është në asamble komunale, dhe të thotë, në Halmstad aty, më duket që moderate u dheqin bashkë me këta tjertë, kuvendin komunal në Halmstad, dhe në partijë vetën, është mirë dhe ka avancuë dhe të avancaj shpresoj. Po këthejmë edhe njerë të mësimin e gjuhën Shqipe në Suedi. Do më thonë, sot mësohën të gjithë nëzënsit me të njëjtën literaturë, apo jo? Sot që ka jemi një punojmë me plan programet e Suedis, mësimit edhe identit shkollorë suedeza, mirë po kemi literaturë mjaft tani me krasu me vite më para. Kemi mjaft, kemi edhe literaturë që janë shtypë posë qërisht për mërgatën për fmitët tonë që i punojmë në diasporë, do të thotë kur ne që të thash fillu me 2 nëzonca, e sot jem dykon një atë 270 nëzonca. Vetëm në Halmstad? Vetëm në Halmstad, ta. Si vijojmë simin me 3 gullë të më thonë filluar edhe mesëm, jem 3 kolegë që i punojmë, kështu që është një numër mjaft i madhë nëzënsve, kështu që është knasi me punë, unë alojnë di vetën mirë me punu, edhe përsi jënë moshtë tani, mirë për prapë kom knasi me punu me fmi, tani sosh vite e shkunë, kom edhe ishë nëzënsë me, tani që i kom kolega, ata punojnë në suedeshta, me klasë suedeze, gjumë në ndryshme, mirë po është knasi që ishë nëzënsë tonë, në që e ki posë, tani ishë kolegë, për të vërtet është një knasi kështë. Nota e lëndës së gjuhës Shqipe, a është
e Barazpesht me notat e lëndëve të tjera në Suedi. Po, po, nota e gjungës Shqipe është ka një cilësi, një rëndësi të njëjtë me gjitha lëndë të tjera, do të thotë, është e barabarta. Është e barabarta dhe nxënësit tonë kanë një plus se e mësojnë një lëndë më shumë, dhe kanë një gjumë më shumë që janë ngritë poenat, ha? Janë ngritë poenat. Tane po dalim në një temë krejt tjetër. Po. Për të njoftuar komunitetin shqiptar në Suedi, domethënë qendra e kulturës së Kosovës për herë të parë u hap në objektet e tua. Po, po, është vërtet ai vendi lokali është pronë e familjes këtu, ha, domethënë ai lokal kur është mbaruar për destinacion tjetër, ha. Mirë, po kanë orë disa herë fat ministrisë diasporës e kanë këshyrë lokalizionin në vendin sana, kanë kërkuar dhe i me morë veshku, në këmë thonë, unë e adaptoj edhe e bëj në kushte suedeze, qysh kërkuat, qysh kërkuat ligji suedez, për që kur unë fakturin njeri me nejtë me një vend, e din të i bashkim që ka shumë kërkesa. Edhe ashtu u murëm vesh një kontrat për 5 vjetë. Edhe këmë po një investim bukur të madhë. Sa vite qëndroj qendra kulturës Kosovës në objektet e tua në Halmstad? Po, ka qëndru 2 vjetë e gjysë, 2 vjetë e 4-5 muaj. Mirë, po ti sa po the që kontrata ishte 5 vjeqare? Po, kontrata ka qenë 5 vjeqare. Dhe që fa ndodhi? Po, që ka ndodhi, e heqen aty, nuk e di, e heqen, kështu që e qunë malmë, pse tek, nuk e di, por... Në më thënë me i fjallë, u thy kontrata? U thy kontrata dhe... Dhe kush e mori përgjësin e thymjes e kontratës? Jo, përna vjen keqë, që duhet mu hjek, duhet mu qunë malmë, nuk e di, unë i kom pa ditë në gjëqë mirë, po nuk kom desh me shku të tejnë fond, ose mi qunë kronofugë, dhe në tashtu vendas të edin që ka është kronofugë, dhe kom punu për një vend timin tonë këtë jetën, edhe në masë mëromi, dalë në gjëqë, e ta fitoj gjyqët për shemë, se e kishna fitu më dështëta, dështëta dhe e kishna hu, edhe të thujnë që e boni për para, kështu që e kom lonë. Edhe ju këmë thonë prezencë të shumë zërtarëve atje, edhe ministrit, edhe këtjerve, ju më gjendje edhe në qovë se do një dhe ja fali objektin me tukë me krejtë, të më thonë, së është të këmë ditë në ajë. Ju këmë thonë, që do një ja fali. Dhe më thonë, edhe kjo oferte ju, ja? Po. Po edhe tërheqja nga gjukata të regon një humanitë? E këmë tërheqë nga gjukata, po e këmë tërheqë. Edhe ju këmë thonë, e keni pa pare. Doshin me shfrytzu e keni palek, për 2 vjetë qëron. Qëndrojnë gjërat e Ministrisë e Diasporës akoma në lokalet e tuatë? Të gjitha gjërat jonë ende aty, tërë inventori është ende në lokal. Dhe keni në i marveshje që të largohet a inventara, po të rikthejet qëndra në lokalet e me pashme? As nuk o marveshje me ta, as nuk kanë, as nuk janë interesu fore, e... Ashtu kanë bitë. Po tani cili është roli i ati lokacioni, ati lokali, me gjithë ati inventarë që është atë? Nuk ka kur farë roli tani, nuk ka kur farë roli, ajo është ashtu, vetë një mënyrë është nga një herë huazoj, kështu, vërë hengje familjore, kështu, për ndryshë është gjithë inventori shka është aty, është i taksa paguzve të Kosovës. Qka kishim me thënë për fund atë që ndoshta ne kemi haruar, sepse për të folë për jetën dhe vepër në Nuhi Mazrekut, unë jam i sigur që do na duhet kohë e kohë, me orë të tëra. Po, qëfar ti do të kishim vequ për pjesën e jetës të ndë? Pa, je pjesë e jetës. Kur më ndonë 30 vjetë për pora duken shumë, po kur më ndonë 30 vjetë më ropa, kalojnë shumë. Shumë shpejta, kështu që unë e kishna një lutje të populli jemë, të rinja jemë, si të mos e këti vendet këtos që ta shfrytëzojnë te në momentin e fundit për të fituar dije, veç me dije, pa dije nuk shkohet askan. Mirë po, shqiptarët në Suedi, po që rështu në fulli për qytetin tema,
Halmstadin janë të mirë, janë shumë nivel të lartë. Do të thonë, kjo është një arritje më e madhe për të ne. Kështu që jeta shkon, puna ka me mujtë me lonë një shaj, sa do të vogël, është mirë. Cili ishte mesazhi i shikuesve të radio-televizionit të ALBSE në Suedi, televizionit të vetëm shqiptar? Po, si që që ka dhe në fillim se televizionit vetëm shqiptar ALBSE në Suedi është një prej gjera më të mira që mund të ndodhë edhe i ka ndodhë po komunitetit të në shqiptar të në Suedi, se gjithë shka që ka bëhet, inqizohet, dokumentohet edhe ruhet. Do më thonë, kjo është, nështë ta na para 30 vjetë e kemi bo një punë shumë mirë, shumë modë, së është filmu, së është regjistru, së është, në më thonë, ndalë nga dalë, edhe në qovë se nuk shkruhet, ndalë nga dalë, zhdukët me kohën, a? Mirë po gjerat që shkruhen, gjerat që inqizohen, gjerat mbesin, sot e 100 vjetë, 200 vjetë, në më thonë, të përgëzoj për këtë hapë, vëqë suksesë. Suni, falënderit që ishe? Falënderit edhe për ju, shënderuar. Pra të dashur shikues, këtu po ndajmë me ju, falënderit që na ndoqët, natën e mirë.